Bismillahirrahmanirrahim. Allah ne falendrojmë, salavat e selamet pejgamberit alaihi salatu ve selam i dërgojmë. Sot e kemi temën me lejen Allahu te zotjel, rreziku i kërkimit bereqetit nga drujt, gurët edhe gjërat e ngjashme me to. Kërkimi i bereqetit ose i ndihmës nga këto gjërat të cilat nuk mund me të dhonë bereqet asë ndihim. Këto është përmend guri e druni, po ti mund është me thonë çdo kush. Ti mund është me thonë edhe çdo të spet. Shambull për marë, shkon dikush i blen në Medine, Meke, mendon që këto e në të shajt, pse i ka blen Meke, edhe çka bën, merë edhe kur ti dhe me kryt ose diçka, ja bën me të spet. Ose e prej kështo edhe e prej trupin, thot për bereqet. A kuptut? Kjo zban. Po. Këta nuk kanë, nuk bëjnë dëm, as nuk bëjnë dobi. Ose shkon të një gur, ose shkon të një tyrbe, ose shkon të një vërë, edhe vorën aty e puth të kamët dhe të krevi, janë ata, i dim në atë. Jo asë edhe për shingjerë, stakfurullah, për bereqet, ose i merë lullat e verës, nëse zgabaj kështu konë, edhe mi qitë në ujë, edhe mi lafë mit me atë ujën, për bereqet. Kjo, dhe më thonë, është e ndalume, kjo është shirkë. Kjo është shirkë. Pra, bereqeti ose me shku të nej gurë, stakfurullah me menu që është guri shajtë, ose me marë një gurë, se ka dhe për shambull ka si gabime që i bën njerëzit, shkën e marë një gurë në Mekë dhe në Medinë, ose në Medinë, edhe bjen të shpia. Edhe me ndonë që tash ka me pas bereqet pëse ka prume, pëse ka atë gurë. A, kjo është ndalume. Kjo s'ban heq. S'ka lidhja të e në gurë, ku do që jenë ajo është gurë, nuk bën dëm, asë nuk bën dobi. Qa ka thonë Allahu në Koran? E faraejtu mullate vëllë uzza, wa menate thalithetel ukhra. Ka thonë, a e kini pa latin edhe uzan. Edhe, a kini pa menatin i treti. Dhe më thonë, këta janë konë këta, idhuj që ju kanë besu në kone moqme. Kër ka vdek Ademi alaihis salam, ju në konë do besimtarë të devotshëm. Edhe kanë marë njerëzit, kër kanë vdek që ta besimtarët, kër kanë vdek, ka shku shejtani ju ka bo vezvesën krye. Ju ka bo vezvesën krye, ju ka thonë, ata burat e mirë që kanë dek, devotshëm, merë një vizatane, pikturë, me dorët, edhe vendosë një gjami, në mur gjamiz vendasëni. Pse mi vu, thot ju mos i adhurani ata. Kanë dek ata burat mirë në konë, mos i adhurani. Veç venin në gjami, në mur, edhe kurt falë në ju, i sheni ata në murë. Edhe ju kujtohet sa jënë konë burat mirë, edhe ju merë një vullnet, mu bua dhe ju si ata. I kanë marë ata, shetan ju ka që vezvese. Kanë kalu generata, dy tërë generata. Ka shku shetan ju ka thonë aty në ti, generatave treja, shuri që ta njerëzit në foto që i kini këtu, pra nda ju e dini që është ndalume me vendos foto në për shpija ose në për gjamija të krijesave të gjalla. Thot, merni edhe bëni si busta, skulptur, dhe më thonë, jo piktur, po skulptur, si trup. Vendos një gjami, ata, që shmi vu këta zban, jo, ka thonë, jo mëse adhurani. Veç veni për ma heshen, mu pa këtu, me dit që i në konë këta burat mirë, edhe inspironi prej tyne. I kanë vu, kanë kalu generata, karë shejtani ju ka bëve zve se ka thonë këta bustat këtu, nuk i kanë vu bëvallarët e juj për asë gjë tjetër, vetë se këta kanë qenë njerës të shajtë. Ju duni me lypë bereqet për këtyne, me shku mi prej këta, me marë bereqet, mi u lutë atyne, burat mire, nuk ka thonë zot njerë,
E, mas një kohë, mas disa gjeneratave, ka thonë këta në zotat e juj. Atëherë Allahu Gjeleshanu ka dërgu Nuhin Alehi Selam, Nuhin Alehi Selam, për me udhëzu njerëzimin me lenë Allahut në rrugën e drejtë, më largun nga adhurimi këtyre idhujve. Shikoni si del njeri në mosbesim. Njejt kanë bërë disa njerëz, është interesant se tradita të këqija kapën. Është interesant. Të mirat i thush ti ai baba yt, o fal be baba yt, thotë çka ka lidhje. Po do të më ngube me njek pak udhën e babës tan. Ai të mirën se njek, të mirën. Me bë me babai vet me pas një të keq, ë. Më njëri jam të keqën. Interesant është njëri. Thotë ai un babë babgjysh s'jam fal, ku po falem? A mi thonë, po mirë, babe babgjysh je falë, falu, se merë të mirën, të keqen e merë. Do njerëz që ashtu zari prindë, subhanallah, të keqes, e marën kolaj. Mi a kalzu një ajet një hadith, nuk shkon me përhap, me përhap. Me bo mi a kalzu një rana, ki po që është përhapët, me një rana. Të prindë, do jonë ka keqja. Këtë tradit, që ty në idhujve, ka dal të adhuru, e kanë praktiku disa njerëz edhe me do besimtar në ummetin e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Njët që shtu që i kanë adhuru para Nuhit alaihi salam që ta burrat e mirë, ka disa njerëz që i kanë adhuru edhe vazhdojnë mi adhuru disa burrat mirë që tash, që është të thu. A i kemi na sa e sa varezat qoftë në bërë gjamis, qoftë në për udhë kryqe, qoftë në për qytetë e fshatna, që i thojmë na tyrbe. E ka nërës një njërë gjamin, para qindra viteve, edhe ka lanë kur desh me gojë, ose djemë të vetë, ose gjemati, ose katuni, edhe kanë thonë, kjo e ka nërës gjamin, edhe tash, du të mja nërës vorën në borë gjamis. Pse, sa arë dalin për gjamis me bani doa për ta, që ka nërës gjamin, kanë pranua ta, mas një kohë, kanë kalu qindra vite, tash jo me bo doa për ta, po me kërku ndim prej ti, shiko që është vjen të kufri. Na kemi pas tentative dhe këtu në gjamin ton, valla filani, fisteki, e kanë rejtë, anë i këni sen, ka pas rast që më ka thonë dikush që sën i namazit, që sën i gjamis, o gjë kur të vdes filani, me varos në bërë gjamis, pse me varos? Pse me varos? Ai nuk ka të kërku një gjithë. Familia ti nuk e në të kërku diçka tjilë. E kanë bo për i zatë zotit. Për çka? Pse ti, bashkë ti fletë, ti a vjenë më falë, ti a din që ka në feja, ti a din që është mundet me met e keqja, me të met kilja. Pse po përzi është ti diçka? Qa e ke kontributi, kur gjanë? Dhe pse përzi është ti? Jo, vestash. Për s'ki nevoj me thonë. Keqës mi prinë nuk bënti. Edhe kështu kanë fillu me, ose ka pas tjetre, ka pas luftetar. Kanë luftu. Mund të kënë qenë burat mirë. Edhe, kur jenë plagos, ka ra gjaki që aty. Edhe me atë plagën e vetaj, me plagë, ka hec me kale, sen, ka shku, me një qytet tjetër. Edhe atje i ka ra në, e kanë rru plagën, a ku me di qka? A pet gjaki. Edhe kur ka shku ma të tje edhe një 100-200 km, ka dekret. Qka i kanë bo ati? I kanë bo 3-4 vora. A kemi në qëse? Qata vora, pasaj i kanë shëndru në tyrbe. Baba filan e ka qëto një pik gjakit, një o kanë pushtrek. Tash, na kërë imi kanë dëvegjel, na kemi menu që kërë plagos të tëtë, qa që i fortaj, për të sake, i gjakit i ka shku pikan pushtrek. Jo kështu. Nuk është kjo për qëllim, edhe ata që kanë rënë, s'kanë ditë me rënë mirë. Nuk është që i ka kësu gjaki, atje i ka shku. Por është për qëllim, kënë se aj, o plagos që të, këtu i ka rao gjak, ka ec, hala gjallë, kur ka shku në filan venin, edhe atje i ka rao gjak, e tash gjaku i shahidit o i shajt. Edhe që kanë boj, kanë bovora. Ty njek, traditat e moq me mas ademit a lehi selam. Të fillu dhe më thonë që me jadhuru ata idhuj,
Pa e marrë vesh, ka dal, nuk bëhen senet këqijat më njëherë. Kalojnë vite. E pastaj është interesant, shejtani shkon edhe ju thot, a tham na, ju ka thonë shejtani fotografoni, bani vizatim ata burrat e mirë, që më ju kujtu juve Zoti. Nuk vjen shejtani më njëherë me thonë ty adhuroje filan vorin. Filan gurin shko edhe preke aty, merë bereqet. Nuk vjen, shkon ka dal dal. Me kalimin e viteve, me kalimin e gjeneratave, harrohen senet, nësa atëre kanë gjakin e tje pas kanë respektu se o konë ai muslimani dëvatëshëm, kanë kalu vitet, kanë thonë kjo konë e vlija. Kanë kalu vitet, kjo kanë thonë është Zotit i bën kabul doat me artë e vore këti. Në besimin islam, mes teje dhe Allahit nuk ka ndërmjetësim. Nuk ka ndërmjetësim. Nuk lejohet, për shembull, e ke bërë ti një mëkat. Nuk ka nevojë të hoxha me shkuar dhe mi thonë hoxhës, hoxh lutë Zotin, let ma fale Allahit që të mëkat. Ja, çka du të me bërë? Ti mu lutë vetë. Ndërmjetësim s'ka. As hoxha s'munët me thonë, ta fala mëkatin. Së sun ta falë hoxha mëkatin. Allahu ta falë mëkatin. Kjo është që Allahu me bereqetin e vetë, me rahmetin e vetë, e kalon që robi me pas lidhje direkte me Allahin, s'ka ndërmjetësim, as me laqës nuk bën mjullut, me laqës, mjullut, o, Azrëti Gjebrail, ndërmjetësot e Allahin, letë mi falë gjunahat, jo. Bën, mi thonë besimtarve, lutë në Allahin që Zotit më falë mu, edhe ti vetë mjullut, edhe ata mjullut për ty, lutë në Allahin, letë mi largohet Zoti smujet, a? Banë kështu. Por, ti mësë mu lutë, me prit, ai mu lutë për ty, e ti me pagua ata. Ose ku më di qka, kja nuk banë. Kjo ndërmjetësimi ndalum në islam. Praj me të folë, varët, gurët, drojt, që zbanë me shku aty edhe me ba vendet shajta, kur nuk janë vendet e shajta. As vendet dhe bekume, kësë janë vendet bekume. Cëllat janë vendet e bekume? Që bën me marrë udhtim të to, se ki se vapë me shku atje. Janë veç tri vendet në botë. Qabja, Xhamia Pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe Xhamia e Aksas në Palestinë. Veç të tri vendet. Në Qabe një namaz sa 100.000 namaze. Në Xhamit Pejgamberit sallallahu alaihi wasallam një namaz sa 1.000 namaze. Dhe në Xhamin e Aksas, në Palestinë, një namaz sa 100 namaze, me një transmetim sa 500, me një sa 100. Në këto tri vene, venet shajta me shku, me vizitu e ekstra, me marru të tim, për sevap, është Qabja Haxhillëki. Bile dhe në Medine, nuk lidhet Haxhillëki me Medine, as umreja. Dhe me thonë, nëse shkesh në Haxhin Mekë, e krysh Haxhin, edhe këthesh shpi pashku në Medine, e ki Haxhin të amanë. Po ti shkosh me dinë me fitu se vapë me u falë në Xhamit Pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, në regull është. Për ndryshe, nuk lidhët haqë. E tash, me shku të këto venet e shajta në thojza, shajta, për bereqet, ose me menu që në se vapë me shku, të filan guri atje, ose të filan lisi, me menu që aty të shnoshën smujet, kjo është shirk. Kjo ka met prej kohës para Nuhit alayhis salam, që e përmendëm ka dal. Nuk është e mundur që nëse Allahu xhaleshanuhu nuk të falë vlad, me shku te filan tyrbja e lezit të baba i merr, edhe aty me ra të vori më pështet, që shtu më pështet me qitë kryt atje gruja, ajo gruja, edhe shtu e ka vu kryt, edhe për thot aj, për i thot, kum një që ashtu? Po i thotë nëse një shë rak tak të bo djepi, kanë me ki me pas fëmi. Po, më du të me të zonë gjumi, Hajtë ka zëmë ti në kushte normale, cëla grue mundët me flitë për mi varë, cëllën mund me zonë gjumi që kretën aty. Edhe, këto janë të ndalume, këto janë shirkë, këto janë absolut nuk ban më të toleru se e prish monoteizmin.
Përmendet nga një shok i pejgamberit sallallahu alejhi dhe sellem thot: Kemi dalë me pejgamberin alayhi salatu wasalam rrugës dikon, sa patëm pranuar thot Islamin. Hala nuk e dishme do detajet e Islamit. Thot mushrikët, kafirat e Mekës e kanë pas një lis ku ata lisi kur kanë dalë për udhtim i kanë vendos kanë dhuratë kanë dhënë lisit. Ose diçka me vlerë, ose një thikë, ka shkuar ka varë aty, ose ka varë një pej, teshave, e ka lidhë aty. Për çka? Me pas fat, me pas bereqet kur të shkojnë, edhe me pas bereqet kur të kthehen. Edhe atë lisin e kanë mush me lalelule. E kanë mush. Edhe thot i kemi thonë pejgamberit sallallahu alejhi dhe sellem, kur e pam një list bukur, me dega kështu shumë, si ato shelqet. I thamë, ja Resulullah, a e marim bedhëna një list, që që kanë ata mushrikt, pe marrë dhe na një list tonin, kjo lisi joni muslimanve, edhe i vem këtu i lidhim pejt ton. Tha pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem, Allahu Ekber. Allah është më i madhi. Tha, kjo është tradita e njerëzve. Është interesant njerëzit. Pasha Zotin, keni thonë, njëjtën fjalë që kanë thonë, Beni Israilt, Musës a.s. Beni Israilt i kanë thonë Musës masi e kanë kalu para me ndot detin Allah i pipshton për faraonit, deti u qel kush i pishtoj zoti edhe kur dole në nena i pa ndë njerëz të adhuru një lis lisit, para me ndot pilutën hu ha edhe i thanë Musës na bën edhe neve një lis që shtu drungit ose të gurit që që kanë këta këtë zotin edhe na ta kemi një zot tonin. Musa ju tha, o, popullu jam, pasu mushet mena. Po qëfar lisim ju bon zot, o, ju njerëz. Pas e pat qaj zotit që në qelë gjeleshanu që shu pështoj pi faraonit e myti faraonin, ja u qeli detin ju pëllupni lisa dhe edhe druna dhe gur pëllupni zot me pas. Ska zot përveç Allahu gjeleshanu. Tha njëjtë edhe ju, Allah ju ka largu për shirkut për aty në lisave ku kini lidhë aty njëje e sene, ta që për lëpni me pas një list juin ku i lëndë një njëjet. Oshtë interesant, që to i një ranca të ndërum besimtar, po bartën edhe të na. Ta shti mund është me thonë, a ta bini hala mangat një shambull jutë kohës pejgamberit. As para 3-400 vjetë të tyrbës, dvorit babas Ale, babas Imere, babas Filane, Fistek. Ta bitë para 4-5 vjetë. Në Prizren, nërë Shadrvan, e dinat urën që është me hekra, qohën edhe djemë të rije dhe vajzat të reja lidhin dryna, trupa, trup. A i keni pa? Në Prizren, trupa. Pse, thot aja tje, e ka gjithë një vajzë, një unë se përdo me marë, edhe pe lidhë aty një dry, që me lidhë dashnin me dry. Jo, o, birë, nuk lidhë dashnia me dry. Duhet me pasë respekt, mirë kuptim, tutë zotit, moral. A? Mi pasë sanë që Allah i ka lypë, për me kalu ti mirë me bashortën tanë dhe bashortja jote me ty. Po mirë, nesë mas nesër, shkoj komuna Prizrenit edhe i prevë kretë ata vëzët flekë si hini. A thup tash unë e që ditëm, a ju nda kretë që ata që i kanë lidhë, që aty kretë do këtë ishin nda. O, bora, nuk e ka dini jonë kështu. Se ka dini jonë kështu. Dhe më thonë, kjo është një traditë, se kjo është të qafirët, është dikun në Evropë, nuk e di, nëse mdo këtë mund më konë Paris, dikun që shtu një, edhe në Bazel, dhe më thonë që dikun pëllidhë kanë, edhe kjo synet tradite e prapë, popojve paranesh, e njerëzve, paranesh, do më thonë që është në kone për jamberi sa oselem kanë lypë një lesë me pas si ata mushrik, në kone Musës kanë lypë me pas një zëd, si e kanë pas aj populli kërë kanë kalu detën anena. Njerët muslimantë e sodit lypën me pas dryna me vunë aty në urë, si kurse disa jo muslimanë që parimisht janë të krishtarë mundën edhe ata më konë jo fetarë në fejnë e vetë, po traditë. Pra traditat e popujve të cilat janë tradit kufrit, popujve paranesh, edhe i përngjasojnë, i marin, edhe i praktikojnë.
Çka do më thonë tema jonë? Tema jonë, për mësë me zgjatë se dhe kohë në kemë, edhe një minutë dë. Na nuk duhet asësit mashtrohemi me traditën e kërkuj, pse se feja jonë nuk bazohet në tradita të huja. Na nuk guxojmë me thonë, kona diçka heshën me mendjen tonë, kona mirë që kjo. Jo, se mendje jonë mund me gabu. Unë thëm mirë, ti thush jo, musë pun pëlqenë. Qka mirë edhe keqë në islam? Ajo që Allahu e ka bëtë mirë në Kur'an, që ajo është e mirë. Allahu që ka bëtë keqë në Kur'an, ajo është e keqë. Po mu, po më do këtë mëse e mirë, ja, ti ma e menën tonë për vete. Feja ka thonë e keqë, filan puna dhe e keqë ka me metë. Hadithi për jamerit ka thonë vepër e keqë dhe e keqë ka me metë. Shirkë dhe shirkë ka me metë. Nuk guxojmë me mendjen tonë na mi analizu sanat, kur e kemi argumentin e premë për ata. Është argumenti qartë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që na mos me lujt pe kornizave tona, kornizat tona, kufit ton. Na i kemi kufit me Kur'an dhe me Sunet. Halali është i qartë, harami është i qartë, ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam Kur'an dhe në hadith. Ka thonë kanë me kalu në metin tëm. Njerëz të cilët kanë me pasu popuj, traditat e popujve para jush, plam për plam dhe lër për lër. Nëse do të hynë ata në zgavrën e hardhucës, hardhucit, kanë më munu i metë jam me hynë në gavrët hardhucit. Se metën këta pa gjetë në isen aty në atë vrimën e hardhucit, mos kanë gjetë ata diçka. Qashtu që munohen me njekë, pse mu bo ma të civilizum, thojza, se ata. E ta shdo të keqe që qesin ata, civilizim është kja. Edhe nësë është aty prishje e imanit, prishje e moralit, prishje e familjes, prishje e asaj, prishje edukatës e kësaj, etjer, etjer, etjer. Vetë pëse është tradite jo muslimanëve. Prandaj na nuk i njekim as tyrbet, as gurt, as drunat, as marim bereqet për kërkuj, vetëm prej aty në gjërave që Allahu ne ka spjegu dhe për jamirin s.a.s. Edhe për pikë të fundit, mos ne i kemë asë për temen, e kemi na një guri cili quhet guri i zi. Ajo është guri qabës, e dini. A i ka arë për gjenetit, ka qeni bardhë. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë, për shkak të mëkateve të njerëzve me kalimin e viteve është në zi. Ato pejgamberi sallallahu alajhi wasallam kur ka shku në qabe, e ka puth. Është në qoshe, e dini, s'kam nevoj me spigu. Nëse s'muni me puth, atër me prek. Po nëse e prek, nuk ka nevoj me puth dorën, ose me bo trupin me fërku ose kokën, ose kur t'ja bësh Allahu Ekber aty te qabja ku nis tavafi, kur t'ja bën Allahu Ekber, nuk ka nevoj mi abon kështu me menu që me reze ke prejk atje me bluetooth. Jo, nuk ka. Po a adhurojmë na qatë gurë, a lypim bërë qatë pip gurit, ja. Na e qëmë një sunet pejgamberit në vend, se pejgamberi a.s. e ka puth. A zëtë Omeri na ka thonë një regull, ka thonë Omeri radiallahu anhu, o guri zi, ka thonë, unë e di që ti nuk bën damas dobi, kur gjopi te e s'ka? Kur fart mirë as keqe. Veç pe Allahit. Thot, mos me pas pa pejgamberin që po të puth, kur s't kisha puth. Po nuk po të puthi se po të shejtroj ty, ti e i shenjtë, jo mërë qfar. Po unë e po du sunetin e pejgamberit me njek, me qu sunetin e pejgamberit në ven, me respektu pejgamberin, sa Allah sem, jo, ekstra për ty. Kjo dalimi, pra na nuk e adhurojmë ata, as nuk e marim bereqet, por dojmë me fitu se vapin Allahot gjeleshanu. Pra kaq rreth kësaj teme lutem Allahun azhjal që të na falë, të na mëshirojë, të na përmirësojë veprat tona. Walhamdulillahi rabbil alamin.